në një lidhje të drejtë për drejtë, po ashtu nga parlamenti, kemi edhe zotin Etienne Xhafa, deputeti Partisë Socialiste. Mirëmbrëma zoti Xhafaj. Ju kemi nxjerrë për pak çaste nga seanca për diskutuar më tej fillimisht për amnistin penale, dakordësia me spalve, siç e tham, është arritur dhe pritet edhe momenti i votimit. Dua të ndalem fillimisht te ky draft se çfarë sjell. Besoj që do të ketë një sër ndryshimesh edhe cilat do të prezantohen pak më vonë kur mbaroj edhe diskutimi sa i përket pikës së dytë. Pra ndryshimeve që po bëhen ligjin për koncesionet dhe që janë propozuar nga një koleg deputeti i majorancës, pas asaj do të diskutohet dhe do të ketë edhe një pjesë të themi për sa i përket amnistisë penale, ku do të diskutohen ato që janë ndryshime dhe amendamentet që janë propozuar kohët e fundit nga disa nga kolegët e opozitës dhe për cilët është arritur një dakordësi që të kemi një mundësi për ta kaluar, duke patur parasysh që kjo është në interesin e të gjithë publikut, jo vetëm atyre që janë të dënuar apo familjarëve të tyre, por edhe të gjithë taksabaguzve shqiptar, duke qenë që kemi disa qindra apo afër 600 vetë, cilët do të përfitojnë nga lirimi automatik për vepra të cilat janë veprat lehta penale, pra që përfshin deri në 5% të gjithë veprave që parashikohen nga kodi penal, ndërkohë që 95% të tjera, ato që janë vepra më të rënda, nuk do të preken absolutisht. Pra besoj që është diçka që ka një impakt të gjerë, diçka pozitive për gjithë publikun e taksapagusit dhe diçka e cila duhet sigurisht të sjellë dhe një lishmëri më të madhe për sistemin penitenciar për të vijuar modernizimin dhe aftësimin e tij në stadet e mëtejshme që janë domosdoshme si pasoj aspiratës tonë europiane. Zoti Xhafaj, e tham që është arritur dakordësia mes palëve, mes Partisë Socialiste dhe rithemelimit të drejtuar në parlament nga Gazmend Bardhi. Është ky bashkëpunim vetëm fillimi? Do të keni të tjera bashkëpunime për ligjet të cilat kërkojnë shumicë të cilësuar prej 84 votash? Ne kemi folur prej kohësh tani më prej disa javësh për një në komisionin cili të diskutoj, apo një grup i cili të mblidhe dhe diskutoj ato që janë ligje me shumicë të cilësuar, cila duhet kalojë në parlament, për cilat duhet ketë një konsensus të gjerë, si pasojë impaktit të tyre të gjerë. Pra, e kuptojmë dhe kemi thënë këtë që në fillim të kësaj legislature, pra legislaturës të 10, që në shtator të vitit 2021, që ne mund të kemi përplasje politike, ne mund të kemi edhe mos kuptime politike, por ajo që nuk mund t'i lejojmë vetes të kemi është që të mos përfaqësojmë gjithë qytetarët që na kanë votuar, por dhe ata të cilët duhet i përfaqësojmë, pavarësisht nëse ka fituar një koleg apo tjetri. Dhe për këto, për gjëra që kanë një rëndësi kombëtare, që kanë një interes strategjik zhvillimor për vendin dhe qytetarët e tij, ne duhet të jemi në gjendje të përgjigjemi pavarësisht atyre që janë interesat e vogla politike të momentit apo ato që është domosdoshmëria fatkeqe e 32 viteve të fundit të politikës shqiptare, ku kundështarët duhet të trajtohen gjithmonë dhe vetëm si armiq dhe jo edhe si njerëz të cilët kanë një detyrim publik ndaj votuesve të tyre dhe ndaj njerëzve që përfaqësojnë në këtë godinë për të bërë më të mirën e mundshme. Dhe besoj që në këtë rast duhet të kemi një diskutim të tillë. Kjo doja të theksoja ama gjithashtu që nuk kemi të bëjmë vetëm me njërin grupim të opozitës. Është diskutuar gjerësisht, jo vetëm tani, edhe më përpara edhe tek nga ajo dhe për para saj seance tek e cila, nga e cila, nga rendi ditës i cilës u shty, le të themi, amnistia penale, ka pasur diskutime të vazhdueshme kolegët e gjitha grupeve parlamentare për dhe grupimeve të ndryshme brenda parlamentit shqiptar dhe partive të ndryshme për të arritur në këtë konsensus, duke patur parasysh që kjo është diçka në të mirë të gjithë shqiptarve, pa patur parasysh për cilin krah ata votojnë. Zoti Xhafaj, dua të ndalem edhe te një hallk e Komisionit të Ligjeve ku ju jeni antar. Ka një grup pune për korrigjimin e reformës në drejtësi, më saktësisht për problematikat të cilat janë hasur gjatë implementimit të reformës në drejtësi. Grup pune, siç e thash, brenda Komisionit të Ligjeve. Konkretisht, çfarë pritet nga ky grup pune? Për të saktësuar nga fillimi, unë nuk jam antar i Komisionit të Ligjeve. Megjithatë, nga ajo që pritet nga grupi i punës, i cili është duke u marrë me reformën zgjedhore, është që të kemi një shqyrtim të gjitha sugjerimeve nga palët e ndryshme, ato që kanë qenë sugjerimet e raportit ose OSBE Odirit mbi zgjedhjet dhe cilat janë dhe sigurisht dhe komentet e gjykatës kushtetuese dhe vendimi i saj dhe për të diskutuar ajo dhe për të gjetur, le të themi, një platformë të përbashkët e cilat mund t'i mundësojë vendin zgjedhjet.
dhe t'i mundsoj zgjedhjet më të mira që kemi mundësinë që dhe më demokratike dhe më përfaqësuese që kemi mundësinë që të bëjmë në këtë moment. Ajo që pritet, besoj unë në këtë moment, është që të kemi një paraqitje nga grupet e ndryshme të sugjerimeve të tyre, jo më vetëm në anë mediatike, por edhe përpara këtij nën komisioni apo këtij grupi pune, i cili duhet fokusohet jo vetëm në paraqitjen publike, e cila shpesh herë ka le të themi një mungesë të madhe sa i përket anës implementuese teknike, pra se si kjo do të bëhet pasaj mundësi në teren, dhe këtu kur flasim për votën e emigrantëve, apo për sistemet e ndryshme sjedhore, sigurisht që implementimi apo zbatushmëria e të gjitha këtyre sugjerimeve duhet jetë prioriteti jonë, sepse koha nuk na premton dhe duhet që të jemi shumë të qartë së pari në parlament dhe në komisionin e ligjeve për ato ndryshime të cilat duam të bëjmë dhe jemi në gjendje të bëjmë të gjithë së bashku dhe pastaj sigurisht për t'ia shpjeguar këtë publiku dhe të gjithë votuesve kudo që ndodhen. Pra, kjo është ajo që është pritshmëria jonë nga ky në komision. Po, ku ka ngjecur puna? Kemi mundësi të diskutohen dhe të hidhen ato që kanë qesur. Po, po ku ka ngjecur puna se ka një vit që nuk mblidhet dhe a do të reaktivizohet? Nuk ka një vit që nuk mblidhet. Pra, ne kemi pasur një komision të posaçëm i cili i ka mbaruar mandatin në fundin e muajit mars. Pak më pak se dy javë më parë. Javë cila ka qenë edhe javë gjelbër, pra javë ku deputetët duhet ishin pra komuniteteve që përfaqësojnë. Punimet e parlamentit filluan janë në shkuar dhe këtë javë dhe jemi duke i diskutuar. Pra datat duhen pyetur pran kryetares së komisionit ligjeve dhe antarëve të këtij nën komisioni, të cilët mendoj unë duhet ulen sa më parë. Dhe besoj që fokusi edhe i tyre nga diskutimet që kemi zhvilluar me kolegët e majorancës është domethënë të mbetet mbi zbatueshmërinë. Sepse mund të ketë shumë sugjerime të cilët janë duke marrë shembuj nga vende shumë herë më të zhvilluara, të cilët e kanë regjistruar të emigrantëve të tyre jashtë vendit apo që kanë diaspora më të vogla se Shqipëria relativisht me numrin e qytetarëve. Dakor, po po flasim për reformën në drejtësi. A, për reformën në drejtësi. Reformën në drejtësi, pra grupin e punës, jo, e ka këtë lidhje. Elektorale, si pasojë jo. Të kolegëve këtu që... Po flas për reformën në drejtësi, për grupin e punës jemi... të ngritur për korrigjimin e reformës në drejtësi, për këtë grup punë. Nuk jam pjesë e komisionit i ligjeve, do duhet të pyesni zonjën Bushka sa i përket pritshmërive nga ky nën komision. Pritshmëria jonë është që të kemi një akordim mbi ecurinë e kësaj reforme, besoj që një tjetër nga kolegët e komisionit të ligjeve, Fatmir Xhafa e tha në mbledhjen e komisionit, ajo që është pritshmëria. Pra ne duhet të shikojmë të gjithë përbërësit të reformës në drejtësi dhe performancën e tyre deri tani për të vlerësuar se çfarë mund të bëhet më mirë dhe çfarë mund të bëjmë ne si ligjbërës për të ndihmuar këtë reformë të avancojë akoma më përpara dhe të jetë akoma më e drejtë dhe balancuar për të gjithë shqiptarët. Mirë, unë dua t'ju bëj edhe një pyetje, po në temë në fakt, nëse kjo ka lidhje puna e këtij grupi pune, ka lidhje edhe me ato çka u deklaruan nga kreu i SPAK ditën e sotme nga zoti Dumani për disa ndryshime që kanë të bëjnë fillimisht me mandatin e prokurorëve, pastaj me volumin e punës së tyre apo edhe me çështjet të cilat do trajtohen, nëse ka të bëjë edhe me këto çështje. Nuk mund të ju përshkruaj detajet teknike se ndodhë që unë nuk jam asë jurist, zonja Xhafaj. Po nuk besoj që diçka e cila diskutohet ka të bëj me një diskutimi cili është bërë sot dhe për cilin unë kam lexuar vetëm një lajmë gjatë ditë sot me që pëndjekim punimet e parlamentit dhe nuk është se jam tërsisht i qartë mbi atë që ka qenë deklarata e plot. Pra diskutimi këtu nuk ka të bëj vetëm me një institucion siç është SPAK-u, ka të bëj me gjithë komponentet e ndryshëm të reformës në drejtësi, cilët janë institucionet e ndryshme, mbikëqyrësit dhe sigurisht e gjithë le të themi ajo që është baza procedurale, sepse në fund të ditës drejtësia është procedurë dhe unifikimi i kësaj baze procedurale sipas gjykatave të niveleve të ndryshme. Për te i kësaj nuk mund të them në nivel teknik se çfarë komisioni ligjeve apo ky grup do të ka pasur si qëllim fiks. Zotë Xhafaj... Nuk kam qënë pjesë e ti dhe nuk jam pjesë e komisionit ligjeve. Mirë, faleminderit që ishit me ne. Faleminderit ju.